Tani gjithë kohën mundohesh të na tregosh Rregulloren, Kushtetutën, procedurën. Unë isha në koordinim, ishte rasti i parë, ju ishi i vetmi që theni Rregullore dhe procedura. Pa të drejtë, pa mos qenë koordinator, as zëvendës, ishi aty, u futët, ne u thamë se s'keni të drejtë, me edukatë, me kulturë, ju në mungesë të argumenteve bëheni agresiv dhe e nxirrni personale dhe e banalizoni edhe Parlamentin, edhe koordinimin, duke përdorë fjalë që unë nuk du të t'i citoj këtu. Nuk jemi ne këtu as për t'u zanë, as për t'u ofendu dhe as për të tregu trimni. Qofse doni për teatër, s'ka problem. Do ta vëmë titullin Avni Rustemi, asaj tjetrës Shote Galica, atij tjetrit Luftari pa plumba, edhe s'ka problem, do e vazhdojmë kështu. Mirëpo,